Duke falendëruar çdo qytetar të Florës që ka marrë pjesë në votim, i bëj thirrje qytetarëve të cilët nuk kanë votuar ende, pra nuk e kanë ushtruar këtë të drejtë, ta ushtrojnë atë dhe të shkojnë drejt kutive të votimit masivisht. Vlora dhe vlonjatët nuk intimidohen nga kërcënimet, presionet dhe asnjë tentativë tjetër që përdor regjimi për të ndryshuar atë që tashmë po vjen, ndryshimin e madh. Zonja dhe zotrinj, në këtë orë pak të mbetur deri në mbylljen e kutive të votimit, unë ju bëj thirrje të drejtoheni atyre masivisht, pasi dhe administrata e braktisi e diramën masivisht. Faleminderit, fitore, fitore, fitore.